A erdhe për zëta? Sa me, si, e di, A ko mikrofonin? Oh, mirë se Do të ki gjallë një për mua. E, a do A me mu ulë përditë që të sonte? mides? A do me përditë dhe sonte? Pa, a, Faleminderit shumë që erdhe. a, ja ka nis, a ja ka nis, Po, ja ka nis, ja ka nis. E, atëherë mu ulë midis dërnicakëve edhe vllazën, nuk ka që problem, o. Se, Këtu vllazën jena. Vllazën je, po ju Dërnica e keni pak e zonat keq. Se krejt lufta që mohen men shqiptarisë, gati Dërnica ne ka prish matematika, se boll mirë na konë me turke, me shka, me krejt, e keni prish matematikat. Aty se nuk jem për t'i knjoshin me ju. Kështu që, faleminderit shumë. Unë e kom munu më përmbajt, kom pak kritika se po dal ma shumë bile edhe doktori më ka që u tha, mus e ki synin smut mëse e këtu tha se je ka të A s'do mi ai sonte? Pa i vëllaj, A ke nëse pas kërcënime mu zdrejt kallza? Më thonë drejtën, Po. mu kërcënimi nuk kom, e kritika kom, kritika gjithmonë e përmisojnë një jetë, aty ku s'ka kritika, s'ka përmisim. Ashtë. Do më në kritika ka, në mënyrë pozitive, se i kum përmen sheholt, hatri i dikuj, une gjatë kohës sheholve, që i kum përmen, e kum për shembull më ka thirr Ismet Sheholli, më ka dalë burri mirë shumë, më vjen gjuna me i në emën të një njeri si nuk e meriton, për shembull, se konë një Musa Smajli, kënohet konga e Smajli Senit, tash më dalë dikush më mas be, mu mbi emnin, është gjuna, edhe se një familje, Shehollt janë familje e madhe, ka njerëz të mirë të Shehollt, kënu me ata njerëz të mirë, kështu Po që është ti ke thonë, të nga mos tash. E pas ke rrë pishmonë, ti ke thonë që unë më konë i kisha mshu që keq, sa unë tonë ta kom pru që keqi. Po, unë e kum Ja, thonë, që- më konë se Hasan Zeneli kum thonë, se Po, jo a? une. Po, Se ke unë, thonë, unë i kum unë shumë jam, që keqe. e shkau kë që keq. Që keqi Se do, ti, unë që ti keq e, i kisha rrë krye Fatmir Sheholli. ngo, Sot ti, unë edhe sonin e ke ti- do. A po do më janë që keqi? nale vesh, nale vesh një sekond. Se jena para opinionit, Ja, s'ka lidhje. varet edhe një që që pranojnë. Ngo një, une po foli për vetë vetën, po foli edhe pak për këto, për Samin ma nuk e kom jaran. E këto kom jaran, Që ka kish të po Unë e ma gjunën e Nale. kam ajaran. Po, bravo. Ej, Ajaran, kamera- Ajaran e ko. Mirë. Kamera në tash e çu që keq, kallzoj. Unë e deshta, më thonë kështu, unë edhe Vesel Ruqi, nuk e kena marrë armën me vra vllazën tonë, as nuk jem të ndësum kërkon, po na i takojmë gjeneratës ma të artë, apet, po, ma të artë, nëse ka po shqiptaria ma të artë, na i takojmë që asaj gjenerate. Kur, prej se mojnë men une, që i kum një histori, kur shqiptaria s'ka luftu për vetë vetën si kësi hovi me UÇK-n. E vërtet. Kështu që, unë e kum thonë që kishin, e kum akuzu Hasan Zenelin si qëllur e Zahir Pajazitit, edhe që mohet në vlerat e Zahir Pajazitit, I kishe thonë, i kishe. i kum thonë, mas po malon mu marë Fatmir Sheholli këtu, që Allah që kishin o, kua Hasan Zeneli. Hasan Zeneli ku do t'jesh, unë e për të ruj që kishin me të thonë ty, e s'ki nevoj me malon Fatmir A Shehollin. ta ftojmë e Jo, jo, unë mos më fto, a? Pse mja veç mja unë që keqi. Po, më jallon që kishin, po. Po vjen se e ke Ti për pas ka thirr kallabllak këtu po më Po sa do. sa po vjen sonte më mor që keqi? E, Ja, veç ka orë ka stile sonte. A pranon ky që kishin a? Po. Po E atëherë, Hasan Zeneli, ku je, Që të të që ke kamerin, a Ku je, se shko, ku- edhe shko mikrofon. ngo, ky, ky e boni si show këto, Ja, s'ko show. ja show je ka bën. Ja, s'ko show. Nuk në Që ke ka hije kamera, mas të në këtyne prezentime. Që ka Merë ja kamera? pashojnë Ka me ata, me atë fami shehollën e të tjerë që ki posti për mi myzë e Zahir Pajaziti, s'ka dash me myzë shqiptarë.